Dhe pas kësaj tirade të gjatë që bëre Goni do të kalojmë tek thashethemet, tek thashethemet e Më javës vdek për të plaka unë vdes showbizin. për atë thithin, sidomos kur thotë të ka punën pith ami Po, dhe ashtu Goni ashtu e ka mbaroi. akoma. Ashtu Kur e ka do vi akoma tani punën, ai. do vi tani. E presim, Zonjusha Fifki! Sisi. Të vi turp një, më të më thuaj mua ai, thuaj Edi ajo. Të dashur teleshikues të më në fund. Të dhe unë, ti do, totja ime, kam shkuar në plazh dhe jam larë këtë javë, ti rosa, tik, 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 Tikuri të nderuar teleshikues edhe këtë fundjavë ne kemi dërguar për ju tum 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 personazhe të cilët e kanë punën pisk. Atëherë ti dihet janë disa personazhe tashmë tum të njohur për ju. Bëhet fjalë për politikanin e njohur Edi Rama. Edi Rama i ka kërkuar nënës së tij ti të shkojë dhe të shkojë dhe ai në grevë. Po ajo nuk e ka lënë. Dhe ai ka filluar të qajë, o ma dua të shkoj në grevë, me me. Pastaj atij i ka ardhur një shoqja e vet dhe e ka marrë për dore, po ta keti shkojmë bashkë. Unë nuk kam votuar, po dhe unë dua ta mbroj votën time. Edi bashkë me shoqen e tij shkuan për te greva, duke shkuar këndonin, Te loti të pika, një demën na spa, i zotë na dutet, i ma tani gropës. Nejte. Ate ka ndjek të ti lajm tjetër, më fal ti të kontë të lutem, stop kamera. Ta bëre. Mi, të kemi. Ti të vjen turp, mi, tilbëtir. Ta isin ata tuna ti mi sodhe atë natën tavolinë atje në pub, mi. Ti ta isin, mi, ti ti hedhi dorë, mi, pin disa to bira aty dhe ikën pastaj i paguajta unë tavolinën. Po me pa të beson ti? Ku thuna mi ata mi nga Lapraka ti mi sodhe ti? Ta tregoj unë ty, s'ka, s'ka, hajde. Mbetën dhe me vip aty si vjen turp. Të nderuar teleshikues, tasmë kalojmë tek bota e çuditshme. Si dihet në botën e çuditshme ne thojmë tum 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 të reja pikante. Por kësaj radhe bëhet për një të madhe të vërtet thum të madhe. Bëhet fjalë për këngëtarin e njohur Riti Martin. Riti Martin është shprehur që është nga Shqipëria. Sa mirë. Madje madje ajo që është më kurioze është se ai është shprehur që është nga Kavaja. Tytja. Gjithashtu të nderuar teleshikues, kemi dhe shumë lajme të tjera. Bëhet fjalë për këngëtaren e njohur Tiljeta. Tiljeta po përgatitet për fushatën e ardhshme dhe madje madje për sloganin e fushatës së ardhshme, ajo e ka përgatitur me një këngë të tillë. Oh, sa kam fushatën e mirë, tum di me di, zemër tum di me di. Oh, ta kam fushatën e mirë, tum di me di, zemër tum di me di. Oh, ma ta. Faktikisht, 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 teksti origjinal është një tik brutal, po ne të ditë ti tytja, nejse, mos të vëdën kot të tërës. Atë ka rënë një lajm tjetër shumë të njohur. Bëhet fjalë, bëhet fjalë për një këngëtare shumë të njohur. Është fjala për Ponin. Ponin i ka shkuar paparazët tanë dhe i kanë bërë disa pyetje dhe i kanë thënë, "Të kemi Poni ta bëre mi mi, ta bëre ti ta." Poni cili është libri që ju jeni duke lexuar kohët e fundit? Dhe Poni ka thënë, "Të lutem thum të nuk përgjigjem dot për jetën private." Pyetja. O goce, të pyeti për librin, cili është libri? Dhe cila ishte përgjigja? Libri ishte Liza në botën e çudirave. E di sa kam qeshur. Jo për gjë se isha duke lexuar dhe unë ato ditë. Ti ti? Ua, ta më pëlqen ai personazhi aty Debërvoki. U, tum tum i bukur është. Po ajo larva blu atje ti pjasati ditën, u, ta le më të pyet më. Të nderuar teleshikues, ju e dini shumë mirë tasmë ti mund të na shkruani dhe në adresën tonë të internetit e cila është zzz Turu bëtë dhe ju vipa ty ju raft të pita at hotmail pikë com. Veshja ime kaq luks dhe elegante është montuar nga butik Tregu Cam, i cili ndodhet tek Tregu Cam. Pranë stacionit të autobusit të Tregu Cam, por jo në zonën e Camëve, po tek Medreseja. Të nderuar teleshikues, nga unë Sisi, natën e mirë.